A shkum? Hajde. Po, moj me thonë që më ka shumë vetën, a jam në regull. A jam në regull. Këpushkojnë. O Erxhano i shpirti i RTK-s. O Erxhano i shpirti i RTK-s. O është zamra Kosovës, a shkojnë? Coca-Cola për krarinin, për mes të cilët do të organizohen trajnime të ndryshme. Le, hajde se arë Musafir. Le, hajde se arë Musafir. Sa më pas ka upë, hajde. Ua! A dëmru nga fosh, a dëmru nga fosh. E, ku s'ki? E, që më pënë edhe ma nalë, shtu. Që më pënë edhe ma nalë, shtu. Qëta me hek? Gotën. A? Që t'gotë? Bëllë vishë një dëmë gotë. Që, leq ato, leq ato, mirë, mirë, në regullë. Sova, më i përqëm. Qatë i mundë është përgjën? E ne përmbesim edhe për pak minuta, a këtaja thëmë tani. Këta, a këtaja thëmë tani, po, marë. Edhe është hera e parë që e ka bashkëpunuar me fotografin. Nuk është hera e parë. A, nuk është hera e parë, a uke, e pas në informatën e gabuar. E rëndësishme është që ka bashkëpunuar me shënëll Zehrin. Zehër, dhe me thonë, apo? Shënoll Zehërin. Ndërsa këta e radhe i mashtë të koleksionit e ka për zgjedhur modelen... Balerinen. Balerinen. Po besoj që është dhe modela, jo? Jo, është balerina. A, vishë balerina, oke. A, Olona Nuhiu. Mini koleksioni i saj vjen pikërish në fillim të sezonit pra në verë. Këtë ajtë ka hapër edhe njëherë se të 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 vë, edhe njëherë se të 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 vë. Ta. Mua? Ka mundësi që mu ka në gjë bateria? A, mirë! Mirë! He dulhe së përmenë, hajde!